Shqipëria po vdes ngadalë, nëse nuk veprojmë tani, etnia shqiptare do të zhduket. Vdekja e heshtur e një kombi nuk ndodh me shpërthime. Ajo ndodh me shifra. Me një akt të thjeshtë, mungesën e lindjes dhe rritjen e numrit të vdekjeve. Shqipëria sot është në buzë të një gremini demografike dhe askush nuk po bërtet. Sipas të dhënave më të fundit, shkalla e vdekshmërisë në Shqipëri për vitin 2023 ishte rreth 8,33 vdekje për 1.000 banor, ndërsa për vitin 2025 pritet të rritet në 9,02 vdekje për 1.000 banor. Në një vend me rreth 2,75 milion banor aktualisht, kjo do të thotë se në vitin 2023 vdiqen afërsisht 22.900 persona. Dhe në 2025 parashikohet të vdesin rreth 24.800 vet. Duket si thjesht një numër. Por kur e vendos këtë në kontekstin e rënjes drastike të lindjeve dhe emigrimit masiv, tabloja bëhet katastrofike. Shqipëria po plaket dhe zbrazet. Lindshmëria në Shqipëri ka rënë në mënyrë dramatike, nga më shumë se 80.000 lindje në vitet 80, sot kemi më pak se 27.000 lindje në vit, Instat 2024. Lindshmëria në Shqipëri ka rënë në mënyrë dramatike, nga më shumë se 80.000 lindje në vitet 80, sot kemi më pak se 27.000 lindje në vit, Instat 2024. Ritmi i emigrimit, mbi 4 milion shqiptar kanë emigruar që nga vitet 90. Vetëm në vitin 2022, më shumë se 42.000 shqiptar kërkuan azil në vendet e BE-s, Eurostat 2023. Shtesa natyrore, diferenca mes lindjeve dhe vdekjeve, është në rënje të lirë. Në disa qarqe si Gjirokastra dhe Kuksi, ka më shumë vdekje se sa lindje çdo vit, Instat 2024. Nëse ritmet aktuale vazhdojnë në 20-30 vitet e ardhshme, Shqipëria mund të ketë më pak se 5 milion banor, shumica të moshuar. Në disa zona rurale, etnia shqiptare praktikisht është zhdukur, shtëpit janë bosh, fshatrat të vdekur. Llogaritja e zhdukjes. Popullsia aktuale, 2,75 milion. Vdekje në vit 2023, 22.900. Lindje në vit 2023, 27.000, por me trend në ulje. Diferenca vjetore efektive duke përfshirë emigrimin, 20.000 deri 60.000 persona në vit. Nëse këto ritme vijojnë, në vitin 2050, popullsia do të bjerë në 1,6-1,8 milion. Në vitin 2100, nëse emigrimi dhe nataliteti mbeten në këtë trajektore, shqiptarët mund të jenë minorancë në trojet e tyre. Një etni në shuarje të heshtur. Ky nuk është më vetëm një debat politik apo social. Kjo është një thirrje për mbijetesë kombëtare. Nuk ka rëndësi sa rrugë ndërtohen, sa rokaqe ngrihen, apo sa turistë vijnë në verë. Nëse shqiptarët nuk lindin, nuk jetojnë dhe nuk qëndrojnë në këtë vend, Shqipëria do të bëhet një tokë pa shqiptar. Etnia shqiptare nuk ka nevojë për bomba për të zhdukur. Ka nevojë vetëm për indiferencë. Dhe ajo është duke ndodhur tani në kohë reale. Çfarë duhet bërë dhe menjëherë? Politika të forta për stimulimin e lindjeve përmes ndihmave ekonomike reale, lehtësimeve fiskale, banesave për të rinjt dhe mbështetjes për nënat e reja. Ndërprerja e largimit të rinisë përmes krijimit të punës me paga dinjitoze dhe mundësive për zhvillim profesional në Shqipëri. Rikthimi i emigrantëve shqiptar përmes incentivave konkrete. Rikthimi i besimit tek shteti dhe drejtësia, sepse njerëzit nuk largohen vetëm për bukë, por për mungesën e shpresës. Nëse nuk reagojmë tani, historia e shqiptarëve nuk do të përfundojë me një luftë, por me një statistikë. Dhe ajo statistikë do të thotë se thjesht nuk do të jemi më. Ndoshta në 100 vjet, turistët do të vizitojnë Kalan e Beratit dhe do të pyesin: kush i ndërtoi këto? Kush jetonte këtu? Dhe përgjigjja mund të jetë: dikur jetonin shqiptar.